Një njeri që vështron qielli në një natë të kthjellët, do të shohë me habi yjet që shpojnë errësirën. Një pamje e tillë padyshim që do ta bënte dikë të mendoj plot ankth. Si ka ardhur në ekzistencë kjo gjithësi, ku edhe ne jemi pjesë e saj, edhe cilat janë ligjet që e sundojnë atë? Rregulli në univers. Si filloi të ekzistojë gjithësia? Kjo është një pyetje që i ka munduar njerëzit gjatë gjithë kohërave. Shumë shkencëtarë dhe filozofë janë pajtuar mbi një të vërtetë në lidhje me origjinën e universit. Pikërisht, mbi faktin se ai ka pasur një fillim edhe është krijuar. Megjithatë, në Evropë në shekullin e 19, disa qarqe filluan të shprehen kundër kësaj të vërtete. Ajo që qëndronte në bazat e kundërshtimit të tyre ishte një doktrinë e parashtruar në fillim nga filozofët e lashtë grek, edhe e quajtur materializëm. Ky sistem idesh e sheh materien si bazë absolute të ekzistencës, duke hedhur poshtë gjithçka tjetër. Materialistët e shekullit të 19, në ndikimin e disa filozofëve të lashtë grek, dëshironin që kjo ide të mishërohej edhe në astronomi. Kështu ata pohuan se gjithësia nuk ishte pasur asnjë krijim, edhe se ajo kishte ekzistuar që nga përjetësia. Në këtë mënyrë, ata mohuan edhe ekzistencën e krijuesit. Vite më vonë, kjo ide materialiste u hodh poshtë nga shkenca e shekullit të 20. Vëzhgimet edhe për llogaritjet treguan se universi është krijuar nga një shpërthim gigant rreth 15 miliard vjet më parë. Bota e shkencës filloi të pranoj faktin se gjithësia është krijuar. Shkenca gjen Zotin. Kështu trumbetoi kopertina e revistës Newsweek. E tani le të kthehemi pas në kohë, në fillim të viteve 1900, dhe të shohim se si u formulua teoria e Big Bangut apo teoria e shpërthimit të madh.
shkenca zbulon krijimin. Kalendari tregon vitin 1929. Duke përdorur një furë të industrializuar, fura më e madhe ndërtuar ndonjëherë, disa punëtorë po modelonin një pasqyrë kolosale. Kjo pasqyrë do të vendosen në një teleskop që ishte më i madh dhe më i fuqishëm se sa modelet e njohura deri në atë kohë e që do të përdorej në observatorin e malit Wilson në Kaliforni për të vëzhguar një nga zbulimet më të rëndësishme gjatë gjithë historisë. Edwin Hubble, një astronom i shquar i kohës, ishte njeriu që qëndronte pas këtij zbulimi të madh. Hubble, më parë, kishte zbuluar galaktika të tjera përtej rrugës së qumështit, edhe në këtë mënyrë, ai kishte revolucionarizuar mendimin e njeriu për universin. Atë vit ai arriti edhe një zbulim tjetër të madh me këtë teleskop të ri, në observatorin e malit Wilson. Pas muajsh vëzhgimi, ai vuri re se drita nga galaktikat e tjera sa vinte dhe bëhej edhe më e kuqe. Kjo ngjyrë e kuqe kishte një cilësi fizike. Sipas ligjeve të fizikës, spektri i një burimi drite që largohet prej pikës nga ku vrojtohet, dal nga dal zhvendoset për nga ngjyra e kuqe. Kësisoj, ky vëzhgim vuri theksin në një fakt që ishte i panjohur deri në atë kohë. Të gjithë galaktikat po largohen nga kjo jonë. Ky zbulim pati e hon të gjërë në qarqet shkencore. Shumë shpejt, shkenca do të pohon të një realitet shumë të rëndësishëm. Hubble ishte në prag të një zbulimi tjetër të rëndësishëm. E galaktikat nuk largoheshin vetëm nga galaktika jonë, por edhe nga njëra tjetra. Largësia ndërmjet galaktikave rritej vazhdimisht. Kishte vetëm një mundësi për ta shpjeguar këtë. Universi vazhdimisht zgjerohej. Në fakt, zgjerimi i universit ishte parashtruar më parë në një teori shkencore. Albert Einstein, shkencari më i madh i shekullit, me përllogaritjet e tij, kishte arritur në përfundimin se universi nuk ishte statik, por ishte gjithnjë në zgjerim. Megjithatë, në atë kohë, teoria e pranuar ishte ajo e universit statik. Edhe Einsteini e nënvletsoi këtë përfundim që të mos prekte edhe të mos sfidonte modelin që mbisundonte në qarqe shkencore. Më vonë, Einstein i pranoi se ky veprim kishte qenë gabimi më i madh i jetës së tij. Atëherë pra, e bashkë me studimet edhe për llogaritjet e Hubble-it edhe të Einsteinit, si dhe me vëzhgimin konkret të zgjerimit të universit, çdo të thotë gjitha kjo? Me qëllim që të kuptojmë më mirë se si po zgjerohet universi, do të përpiqemi të përfytyrojmë gjithë universin në sipërfaqen e një tullumbaceje që po e frymë. Në këtë tullumbace, kemi shënuar disa pika të barazlarguara. Ndërsa tullumbacja zmadhohet, pikat gjithnjë dhe më shumë largohen nga njëra tjetër. Kjo do thotë se po të shkojmë mbrapsht në kohë. Në çastin e fillimit, do të shohim se universi nuk ka qenë asgjë veç se një pikë vetme. Për llogaritjet, tregojnë se kjo pikë vetme kishte vëllim 0, edhe dëndësi në vlerën infinit. Megjithatë, në shkencë nuk ekziston një pikë me vëllim 0.
universi lindi me shpërthimin e kësaj pike fitestare. Shkencëtarët e quajnë këtë shpërthim Big Bang, shpërthimi i madh. Big Bangu tregon se universi u formua nga një gjendje inekzistente e pa qen, me fjalë të tjera u krijua. Pas kësaj, do të shohim se si këto fakte shkencore janë parathon shumë kohë më parë në Kuranin famlart. Të dhëna të mrekullueshme në Kuran. Në fakt, këto të vërteta për fillimet e universit janë shpallur njerëzimit rreth 14 shekuj përpara zbulimit të Hubble-it. Në një kohë kur as mund të bëhej fjalë për kërkime astronomike, në Kuranin e Shenjtë, libër të cilin Allahu u zbriti njerëzve si udhëzim, Zoti i plotfuqishëm thotë se universi u krijua. Ai është krijuesi i qiejve edhe i tokës. Kërkimet e fundit shkencore provojnë se gjithë lënda që përbën sot universin ka qenë përqendruar në një pikë të vetme, e cila më pas u shpërbë. Por kjo e vërtetë që u zbulua me teorinë e Big Bangut i është shpallur njerëzimit në Kur'an 1400 vjet më parë. A nuk e shohin ata që nuk besojnë se qiejt edhe toka ishin të ngjitur bashk edhe ne i ndam ato? Po kështu, shekuj përpara se njerëzit të fillonin të hulumtonin qiellin, Kurani në mënyrë të mrekullueshme u tregoi njerëzve për zgjerimin e universit. Ne, me fuqinë tonë, e krijuam qiellin, edhe jemi ne që e zgjerojmë atë. Të gjitha këto fakte, që u ndeshën si rjedhimi kërkimeve shkencore të shekullit të 20, në të vërtet janë shpallur në Kuran shekuj më parë. Edhe një gjë e tillë na tregon qartë edhe një herë se Kurani është fjala e Allahut të madhruar. Fitoria e Big Bangut mbi materializmin. Big Bangu i tregoi botës shkencore se gjithësia është krijuar nga asgjëja. Megjithatë, kjo nuk i ndali disa materialistë ndaj kundërshtimeve të verbra ndaj Big Bangut. Arthur Eddington, një fizikant i njohur materialist, e shpjegoi kështu shkakun e këtyre kundërshtimeve. Nga ana filozofike, nocioni i një fillimi të befasishëm deri tek rregulli i sotëm në natyrë është i papranueshëm për mua. Astronomi i famshëm britanik Sir Fred Hoyle ishte gjithashtu shumë i shqetësuar nga teoria e Big Bangut. Në mes të shekullit 20, ai doli me kundër teorinë e tij, teoria e gjendjes së qëndrueshme. Kjo teori nuk ishte aq e ndryshme nga teoria e universit statik, e cila kishte njohur për hapje të gjerë në shekullin e 19. Teoria e gjendjes së qëndrueshme, një lloj si materializmi i shekullit të 19, pohonte se gjithësia kishte ekzistuar gjithnjë edhe kishte pasur për masat pa fund.
Qëllimi i vërtet i teorisë ishte që të mbështeste filozofinë materialiste dhe përbënte drejt për drejt të kundërtën e teorisë së Big Bang-ut, e cila në fakt shpjegon në mënyrë shkencore krijimin e universit. Mbrojtësit e teorisë së gjendjes së qëndrueshme i rezistuan për pak kohë dalgës së Big Bang-ut, por shkenca përparonte edhe lëviste kundër tyre. Në vitin 1948, profesori amerikan i fizikës George Gamow bëri një zbulim të rëndësishëm në mbështetje të Big Bang-ut. Sipas për llogaritjeve të tij, në univers duhet të gjendet një sasi e rrezatimi si mbetje e shpërthimit gjigant. Ky rrezatim duhet jetë i shpërndarë në mënyrë të njëtrajtshme në të gjithë kozmosin. Të dhëna që duheshin për të vërtetuar për llogaritjen e Gamowit nuk vonuan të mbërrinin. Në vitin 1965, kërkuesit Arno Penzias edhe Robert Wilson e zbuluan së bashku këtë rrezatim. Ky rrezatim, të cilin ata e quajnë rrezatimi i sfondit kozmik, ishte i shpërndar në mënyrë të njëtrajtshme kudo që ata vëzhguan në univers. Shpejt u kuptua qartë se ky rrezatim ishte mbetje e Big Bang-ut, që ende vazhdon të pasqyrohet që nga çasti i parë i atij shpërthimit të madh. Penziasi edhe Wilson morën së bashku çmimin Nobel për këtë zbulim tepër të rëndësishëm. Ja si u shpreh Arno Penzias për këtë ngjarje të jashtëzakonshme. Astronomia na priu tek një ngjarje unikale, një univers që u krijua nga asgjëja. Në vitin 1989, NASA lëshoi në hapësirë një satelit për të studiuar dukurinë e rrezatimit të sfondit kozmik. Sensorët teje të ndjeshëm në bordin e satelitit me emrin Kobe ripohuan për llogaritjen e Penziasit edhe të Wilsonit vetëm për 8 minuta. Kobe regjistroi gjurmë të qarta të Big Bang-ut, nga i cili shpërtheu universi. Ky njoftim, që u brohorit si zbulimi i shekullit, përbënte një tregues të drejtpërdrejt për Big Bang-un. Kjo provë në favor të Big Bang-ut u pasqyrua nga mbar media botërore. Focus. Për herë të parë sonte, do të përpiqemi të shpjegojmë me terma që të gjithë ne mund të kuptojmë atë që një shkencëtar e quajti zbulimi i shekullit në mos i të gjithë kohërave. Këto ishin fjalët e fizikantit britanik Stephen Hawking. Në Close Up, këtë mëngjes, unë do të shoh shkrimin e Zotit. Kështu po i quajnë shkencëtarët të dhënat e fundit që po marrin nga hapësira kozmike. Përveç provave si zgjerimi i universit edhe rrezatimi i sfondit kozmik, një tregues tjetër i rëndësishëm ishte sasia e gazeve të hidrogjenit edhe të heliumit e pranishme në hapësirë. Vëzhgimet shkencore treguan se përpjestimi i hidrogjenit ndaj heliumit në univers ishte saktësisht i njëjtë me atë që për llogaritjet parashikonin të kishte mbetur që nga Big Bang. Nivelet e larta të hidrogjenit në yjet që digjen ende në gjithësi përbënin edhe më shumë prova në mbështetje të Big Bang-ut, për arsye se në qoftë se universi nuk do të kishte fillim, edhe do të kishte ekzistuar përjetësisht, siç pohonin materialistët, atëherë hidrogjeni do të ishte kthyer tashmë në helium. Të gjitha këto prova të qarta quhen në njohjen e teorisë së Big Bang-ut në të gjitha rrethet shkencore. Në këtë mënyrë pra, shkenca zbuloi faktin se universi është i krijuar.
Denis Shama, i cili mbrojti për shumë vite teorinë e gjendjes së qëndrueshme bashkë me Fred Hoyle-in, tregon se si u ndje pas provave në mbështetje të Big Bang-ut. Unë isha një mbështetës i teorisë së gjendjes së qëndrueshme, jo në kuptimin se besoja që ajo duhet ishte e vërtetë, por se më dukej aq tërheqëse sa dëshiroja që ajo të ishte e vërtetë. Por teksa prova kundërshtuese vëzhgimesh bëshin Steve, për mua u bë gjithnjë dhe më qartë se loja kishte marr fund dhe se unë duhet hiqja dorë nga teoria e gjendjes së qëndrueshme. Me fitoren historike të Big Bang-ut, koncepti i materjes së përjetshme përfundoi në koshin e plerave të historisë. Shkenca zbuloi se materia ka pasur një fillim, se ajo është krijuar prej asgjës. Kjo provon ekzistencën e krijuesit, një e vërtet që qemohuar nga materialistët. Duke u përballur me këtë fakt kaq të qartë, filozofi i famshëm ateist Anthony Flew u detyrua të bëjë këtë rrëfim. Dihet se rrëfimi është i mirë për shpirtin, kështu që edhe unë do të filloj të rrëfej se një ateist duhet të gjendet ngusht nga konsensusi bashkohor kozmologjik, pasi duket se kozmologët po sigurojnë një të vërtet shkencore, se universi ka pasur një fillim. Big Bang-u provoi se jo vetëm lënda ka një fillim, por edhe koha gjithashtu. Edhe koha u krijua bashkë me Big Bang-u, sepse koha është një koncept që varet nga lënda, edhe askush nuk mund të flasë për kohën pa pasur parasysh edhe lëndën. Ky fakt u tregoi gjithashtu shkencëtarve se lënda dhe koha janë krijuar nga një krijues që nuk varet nga këto nocione dhe ligje, edhe që sundon gjithçka. Astrofizikanti amerikan Hugh Ross, autori veprës Krijuesi dhe Kozmosi, shkruan: e qoftë se fillimi i kohës është i menjëhershëm me fillimin e universit, atëherë shkaku i universit duhet jetë një qenie objektive që vepron në një dimension kohor krejtësisht të pavarur, edhe që ka ekzistuar përpara dimensionit kohor të kozmosit. Kjo na tregon se krijuesi është i jashtëzakonshëm, edhe vepron përtej kufive të përmasave të universit. Shumë shkencëtarë që kanë studiuar pa paragjykime provat shkencore kanë pranuar ekzistencën e një krijuesi të plot fuqishëm. Ky krijues i lëndës edhe i kohës është Allahu, Zoti i tokës edhe i qiejve, edhe i të gjitha botëve. Si e zbuluan shkencëtarët ekuilibrin e shkëlqyer në univers? Si u formua balanca e mrekullueshme që ekziston në gjithësi? Për këtë do të flasim në vijim. Ekuilibri mrekullueshëm në univers. Shkenca bashkohore provoi jo vetëm se universi është i krijuar nga asgjëja, por tregoi gjithashtu se çdo hollësi e tij është rrjedhimi i një projekti teje të përsosur. Zbulimet e sotme provojnë se universi nuk është krijuar thjesht rastësisht, siç pretendojnë materialistët. Përkundrazi, mbar gjithësia është një krijim i përkryer i Allahut. Një nga rregullat hyjnore të universit ishte që të krijoheshin kushtet më të përshtatshme për jetën e qenieve njerëzore.
Vëzhgimet astrofizike tregojnë se shkalla e zgjerimit të universit, pozicioni i tokës në galaktikën e rrugës së qumësht, gjatësia e valës së dritës nga dielli, vetia e viskozitetit të ujit, largësia ndërmjet tokës edhe hënës, raporti i gazeve atmosferike, si dhe shumë faktorë të tjerë, janë para përgatitur për të krijuar kushtet ideale për qenjet njerëzore. Ky ekuilibër është aq delikat, sa që edhe ndryshimet fare të vogla në përpjestimet e ti, do të kishin bërë tokën të pabanueshme. Toka jonë do të kishte qenë një planet i vdekur. Astronomët dhe teoricientë e fizikës e kanë quajtur këtë ekuilibër kaq mahnitës, sintonizimi i holl, edhe çdo ditë që kalon, po zbulohen të dhëna të tjera në mbështetje të këtij ekuilibri teje të saktë. Duke parë këtë realitet, shumë shkencëtarë, edhe ata që mbrojnë pretendimet materialiste, kanë pohuar se universi është një ndërtim madhështor, rrjedhimi i një krijimi. Për shembull, astrofizikanti britanik George Ellis shkruan se këto sintonizime të holla të pranishme në univers mund të shpjegohen vetëm nga një mrekulli, ose me fjalë të tjera, një vepër hyjnore. Sintonizimi i holl ndodh në ligjet që bëjnë këtë kompleksitet të mundshëm. Realizimi i kompleksitetit të asaj që është përmbushur e bën shumë të vështirë të mos përdorim fjalën i mrekullueshëm, pa mbajtur një qëndrim në lidhje me statusin ontologjik të botës. Ndërsa profesor John O'Keefe, një astronom i NASA-s, ka thënë këto fjalë: në qoftë se universi nuk do të ishte bërë me saksin më të madhe, ne nuk do të kishim ardhur kur në jetë. Është mendimi im se këto kushte tregojnë se gjithësia u krijua për njeriun që të jetojë në të. Në përfundim, tani pas shumë shekuj të mashtrimit materialist, bota e shkencës ka parë qartë ekzistencën e Zotit. Ekuilibri i shkëlqyer i Big Bang-ut, rregullësia e madhe që u formua pas këtij shpërthimi, të gjitha këto në vazhdim. Ekuilibri i shkëlqyer i shpërthimit. Siç e keni parë, gjithësia ku ne jetojmë lindi rreth 15 miliard vjet më parë me një shpërthim të madh. Edhe më pas, e vazhdoi të zgjerohet edhe të marrë formën e tanishme. Vakumi i hapësirës. Galaktikat. Planetet. Dielli. Toka. Në shkurt, të gjitha strukturat edhe trupat në univers u formuan si rrjedhim i këtij shpërthimi. Por ka dhe një të fshehtë tjetër të madhe. Big Bang-u, që një shpërthim i mrekullueshëm që përfshiu gjithë lëndën e nevojshme për të formuar universin. Nëse ai do të kishte qenë veç një shpërthim i rastit, atëherë materia e formuar në të do të ishte shpërndar andej këtej në një mënyrë të rrëmujshme edhe pas një rregull. Por nuk ndodhi kështu. Lënda u shpërnda në vakumin e hapësirës edhe formoi galaktikat, yjet edhe sistemet yjore, si pas një planit të përcaktuar mirë. Në përfundim, doli në pa një univers tejet i sistemuar dhe i reguluar. Ky që një koncept mahnitës për shumë shkencëtarë, sepse çdo shpërthim,
i shkatëron sendet e vëna në rregull edhe i cop zonë ato plotësisht. Të gjitha shpërthimet kanë ndikim shkatërues. Atëherë pra, formimi i këtij rregulli kaq të përsosur, siç është ai pas Big Bang-ut, mund të shpjegohej vetëm me anë të një mrekullie. Sikurse shprehet astrofizikanti Alan Sandage. Unë e shoh krejt të pamundur që një rregull i tillë të ketë buruar nga kaosi. Zoti është shpjegimi për mrekullinë e ekzistencës, sepse ekziston diçka në vend të asgjës. Kjo mrekulli e madhe i mlodhi bashkë atomet në një mënyrë të caktuar, duke formuar kështu gjithësinë edhe ekuilibrin e përsosur ndërmjet miliarda galaktikave, edhe triliona yjeve dhe trupave të tjerë qiellore. Është Zoti, më i dituri dhe i gjithfuqishmi, ai që e bëri këtë mrekulli dhe na e shfaqi atë neve. Allahu i lartësuar në një varg të Kuranit thotë: atij i përket sundimi i qiejve e i tokës. Ai nuk ka fëmijë dhe nuk ka ortak në këtë sundim. Ai ka krijuar çdo gjë e i ka caktuar gjithçka e masën e saktë. Pjesët e lëndës që u formuan si pasojë e shpërthimit të madh, filluan të fluturojnë larg njëra tjetrës me shpejtësi maramonëse. Por nëse ato do të ishin larguar nga njëra tjetra me shpejtësi fare pak më të vogël, e gjithë lënda do të ishte bërë grumbull për shkak të forcës së madhe të rëndesës, para se sistemet ujore të kishin mundur të formoheshin. Nga ana tjetër, në qoftë se universi do të ishte zgjeruar me një shpejtësi fare pak më të madhe, atëherë materia që gjendej në të do të ishte shpërndar në gjithësi, edhe do të kishte humbur në atë mënyrë që do të kishte penguar formimin e galaktikave dhe tyjeve. Në secilin prej këtyre rasteve, nuk do të kishte pasur asnjë qenie të gjallë në gjithësi, përfshirë edhe ne. Por asnjëra nga këto nuk ndodhi. Edhe në vend të tyre, një shpejtësi zgjerimi tejet e mirë projektuar çoi në rregullin aktual të universit. Por sa delikat është ky ekuilibër? Profesor Stephen Hawking, një nga fizikantët më të njohur të kohës sonë, shkrua në librin e tij të famshëm, Një histori e shkurtër e kohës. Në qoftë se shpejtësia e zgjerimit një sekond pas shpërthimit të madh do të kishte qenë më e vogël edhe sa 1/100 mijëta e milion të milionit, atëherë universi do të ishte shkatruar para se të kishte arritur ndonjëherë për masat që ka sot. Revista e mirë njohur Shkenca e krahasoi fillimin e universit me vendosjen e një lapsi vertikalisht mbi majën e tij të mpret, në një mënyrë të tillë që të mund të qëndronte në këtë pozicion qoftë edhe pasi të kishin kaluar miliarda vjet. Një ekuilibër i tillë është me të vërtet larg të kuptuarit të mendjes njerëzore. Çfarë tregon ky ekuilibër i jashtëzakonshëm? Vërtet një ekuilibër kaq i saktë nuk mund të shpjegohet thjesht nga një rastësi e çastit, por ai shpreh një ndërtim të realizuar me vetëdije e urtësi. Eksperti i fizikës teorike Paul Davis nga Universiteti Adelaide i Australisë
e pranon këtë të vërtet, pavarësisht nga mbështetja e ti për materializmin. Përputhja në dukje e mrekullueshme e vlerave numerike, në konstantët themelore të natyres, duhet mbetet treguesi më bindës për një element të projektimit të kosmosit. Përfundimet e qarta të shkencës e shtyn një materialist si Davisi të njohë faktin se universi është rjedhimi një projektimi edhe një krijimi. Profesori amerikan i astronomis George Greenstein bërë një vlerësim të ngjashëm në librin e tij Universi i Bashkëjetesës. Ndërsa vëzhgojmë të gjithë provat, lind më njëherë mendimi se ndonjë agjenci e mbinatyrshme, apo më mirë të themi, kjo agjenci, duhet të ketë dorë në këtë punë. Pra, plani unik edhe rregulli në univers tregojnë qartë ekzistencën e krijuesit që zotëron dituri, fuqi edhe urtësi të pafund. Ky krijues është Allahu i gjithfuqishëm, Zoti i të gjitha botëve. Cili është qëllimi i vakumit të madh në hapësirë? Çdo të kishte ndodhur nëse hapësira nuk do të kishte qenë kaq e madhe. E gjithë kjo shpjegohet më pas. Vakumi i madh i hapësirës. Largësitë ndërmjet trupave në gjithësi janë jashtëzakonisht të mëdha kur krahasohen me largësitë në tokë. Distanca më e gjatë që mund të udhtojmë në tokë është 15.000 km. Dielli, një trup që ndjej mjaft afër nesh, është 10.000 herë më larg se ajo distancë, plot 150 milion km larg nga globi ynë. Largësitë më të mëdha se kjo maten duke përdorur njësi që quhen vjet dritë. Kjo është distanca që përshkon drita në hapësirë në një vit, e barabart me rreth 9 trilion e 460 miliard kilometra. E galaktika e Andromedës, fqinja më e afërt e rrugës së qumshit, galaktikës son, ndodhe 2 miliard vjet drite larg nesh. Vetë universi përmban rreth 1 miliard galaktika të tjera. Nga kjo kuptojmë qartë se është për te aftësisë mendjes sonë për të marrë me mend distancat e mëdha që përfshin universi. Po pse është kaq i madh universi? Shkencëtarët të cilët kanë kërkuar një përgjigje të kësaj pyetje, kanë zbuluar se për masat e universit tregonin një numër tjetër të habitshëm. Hapësirat kaq të gjëra ndërmjet këtyre trupave i bëjnë orbitat e planeteve të qëndrueshme. Për logaritjet, kanë treguar se në qoftë se këto distanca do të kishin qenë fare pak më të mëdha, atëherë forca e rëndesës ndërmjet yjeve do të kishte bërë orbitat të paqëndrueshme, edhe do të kishte shtyrë trupat që të shmangeshin nga rruga e tyre e zakonshme. E nga ana tjetër, në qoftë se distanca do të kishin qenë fare pak më të vogla, elementet e rënda që përhapen në univers nga shpërthimet e quajtura supernova do të kishin rënë në yje edhe planetet e tjera shumë rrallë. Kështu që tokës do t'i mungonin elementët themelor të jetës.
Në përfundim, për llogaritjet e bëra mbi këtë çështje, nxorën një të vërtetë të rëndësishme. Distancat ndërmjet yjeve që ekzistojnë janë ideale për një sistem planetar si ky ynë. Në librin e tij, Universi i Bashkëjetesës, profesor George Greenstein shkruan: po të kishin qenë yjet diçka më afër, astrofizika nuk do të kishte qenë shumë ndryshe. Ndryshimi i vetëm do të kishte qenë pamja e qiellit gjatë natës, e vështruar nga vendi me barkë ku unë rishtrir, i cili do të kishte qenë me më shumë yje. Dhe, ah po, edhe një ndryshim tjetër i vogël. Unë nuk do të kisha ekzistuar fare për ta parë këtë. E gjithë hapësira djerrin, por nga ana tjetër, në gjithë këtë djerrin qëndron siguria jonë. Një vlerë tjetër e largësive të mëdha ndërmjet galaktikeve është që të pengoj trupat gjigant që ende në gjithësi nga përplasja me njëri tjetër. Po të mos kishte qenë kaq i madh universi, meteorët gjigant do ta kishin qelluar Tokën edhe do ta kishin shkatëruar gjithë jetën në planetin tonë. Gjithë këto ekuilibre tregojnë se lartësitë ndërmjet trupave qiellor janë ideale për ekzistencën e jetës njerëzore. E këto lartësi të mëdha nuk janë krijuar më kot. Zoti i ka krijuar ato me një qëllim të caktuar. Ai ka krijuar 7 qiej të renditur një mbi një. Nuk mund të shohësh asnjë gabim në krijimin e të gjithë mëshirshmit. Ktheje pra vështrimin përsëri. A mund të shohësh ndonjë të çarë? Informacioni që ju keni ndjekur në këtë film ju ka treguar në mënyrë të qartë disa të vërteta të rëndësishme. Filozofia materialiste që mohon edhe ekzistencën e Zotit, edhe krijimin e universit, është hedhur poshtë nga fizika dhe astronomia bashkohore. Shkenca provon se gjithësia është krijuar nga Zoti. Ka një plan, një rregull, një projekt në çdo hollësi të universit. Zoti ka formuar ekuilibre ideale për qenjet njerëzore. Allahu, zotruesi i diturisë, i fuqisë edhe i urtësisë pafund, ka krijuar gjithë universin edhe detyra jonë është ta njohim edhe ta çmojmë këtë krijim të mrekullueshëm, pasi në Kur'an Allahu u drejtohet njerëzve me këto fjalë: Allahu është Zoti juaj. Ai në 6 ditë krijoi qiejt e tokën e pastaj që ndroi mbi fron. Mbështolli ditën me natën, edhe ato ndjekin pareshtun njëra tjetrën. Dielli, hëna dhe yjet u janë nënshtruar urdhrave të tij. A nuk i përkasin atij krijimi dhe rregulli? I lëvduar është Allahu, Zoti i gjithësisë.